Jo, jes, korrekte, sa është. Sa? Se nërështë në shlerimi, dhe me thonë njerë është nërështimi edhe, për zyterë së shlerohu, veqërë në rohë, kërtarë edhe kështë në. Ja, ja, për më shlerua i gabim shumë ka folë për ata, që ka thonën, o shleru, se në në shleru njerë për shkë. E nuk kim nevoja se deklarata, në regull me fitu ka fituën, ka deshë poble ashto, se atë meritat e naimit në luft, ato i shalla më nuk vinë për mi bëllë dhe qemoni dhe gjeneralët e qemoni. I shalla nuk vjena e ditë më kërë. Shtimi është shqeru me gjithmonë. Shtimi kanë punu mirë bë. Po, pritë të ashtë ma mirë, mëse e ka mërë kë. Njëherë okon shqerimi për luftës, të është kryen zjedhët lira që e ka fitu mandat në dishka tjetër. Zbesoj valaj, për shka mu shliru e krejtë kryetartë punojnë për të mirën e këti qytetis. Ja, njështë e më konë atë duft. Ja, ditë s'ka. S'ka për luftës.